Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha shprehet se Guardia di Finanza ka konfirmuar denoncimet si e opozitës në Shqipëri ka hyrë farë vietnameze e kanabisit, çka sipas tij është mohuar nga kryeministri Edi Rama. Një postim në Facebook, Basha shkruan se kryeministri dhe ministri i Brendshëm kanë mohuar dhe paraqiten si vetvrasje dhe ngjarje në Shëngjerg, që ishte vrasje për drogon. Po ashtu kreu i PD-s thotë se Rama e Tahiri kanë mohuar se në zonën e Tapisës trafikantët marrin gra e fëmijë për të punuar kanabisin, por se janë ndaluar ndërkohë 5 persona që dërgonin gratë me furgonat Marsi Krujës për të punuar në parcelat e kanabisit